Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video këtu te kanali im. Ju përshëndes në vlogun e dytë nga pushimet tona nga porti i Nidrit, ku do të bëjmë një nga aventurat që ju na keni sugjeruar më së shumti. Domethënë edhe ju që jeni në Instagram, por edhe ju që keni parë videon e kaluar, më keni thënë disa duhet ta bësh patjetër. Kemi mbritur, jemi nisur shumë herët, edhe nuk e di sa e dalloni këtu pas meje, po presim momentin që të bëhet nisja, të akomodohen gjithë personat, edhe nuk e di se ç'a na pret. Domethënë jam informuar se ku do të ndalojmë, po se si do të jenë këto vende që ne do të vizitojmë, do të shikojmë bashkë me juve. Të tjerët janë futur, kanë zënë edhe vende, sepse ka shumë njerëz, edhe kjo ishte arsyeja pse erdhëm shumë shpejt. Një pjesë e stafit që punonte këtu ishin shqiptar, edhe na kanë informuar me detaje, na mundsuan edhe parkim, kështu që një ura për shqiptarët që ndihmojnë njëri tjetrin kudo që ndodhen nëpër botë. Tani hajde futemi bashkë, doja t'ju bëja hapjen këtu, edhe le të vazhdoj kjo aventura jonë. Është 3 kate, do mos gaboj, ky është kati i parë. Ngjitemi sipër. Good morning. Cheers. Morning, cheers. Me frappe. Sigurisht, nuk mund mungonte. Sa i bukur ky këtu? Është një super jaht i madh njerëz këtu, edhe nuk e po, nuk është për turista, këtu dallohet një living area. Sa bukur, ta kishim ne këtu. Unisëm. Uja, ku t'i fare ato? Oh. Wow. O, Kosta, çfarë bën, more Kosta? Wow, sa bukur, shikojeni pamjen. Vamos a la playa. Për nuk ka nevojë të më shihni mua njerëz, tani do t'ju tregoj gjithë pamjen sa fantastike është. Edhe muzikë. E kemi nisur me byrek, jo me gjizë këtu, po me djathë feta. Unë, kurse Mauricio? Një sandwich i thjeshtë. Me prosciutto edhe perime edhe djathë. Ndërkohë jemi nisur, kemi 1 orë e gjysmë deri në momentin që do të bëjmë ndalesën e parë, që është një vend shumë i bukur. Unë e kam parë në video, në foto, edhe jam shumë i lumtur që do ta shikoj edhe tani. Shpejt ju jap një informacion pa më kapur copyrighti. Jemi momentalisht në një nga zonat më të shtrenjta të detit të Jonit, se po e përkthej ndërkohë det Lefkadës, ku kanë shtëpi shumë të famshëm, një ndër ta edhe Giorgio Armani, kështu që po e kthej kamerën edhe po ja tregoj shtëpinë sado pak që duket, meqense na e treguan edhe neve. Ja, është kjo këtu. Hi Giorgio, are you there? Dhe në të gjithë këtë zonën këtu, shumë personazhe të famshëm kanë vila. Edhe Roman Abramović. Është edhe Roman Abramović, që është një biznesmen shumë i pasur rus, edhe është edhe pronari i Chelsea, klubit të Chelsea. Edhe mundet është ajo atje, si shtaj. Ja që tregojnë. Një nga ato atje. Ja. Një nga ato atje. Ndalesën e parë në plazhin e Gremnit, do t'ja tregoj pak edhe juve se sa i pastër është. Nuk e di, po mua më kujtohet xhiroja që kemi bërë ne vjet me anije në Krorës, në Shqipëri, më duket e njëjta gjë, po prapë uji është fantastik edhe ambienti. Është i gjithë i jeshil, në mente, nuk ka çadra, po mund të marrësh me qera nga anija, nuk duhet qëndrosh shumë afër malit, sepse është zonë sismike edhe bie ngura, kështu që thanë qëndroni sa më afër detit. Ka shumë muzikë dhe mundem t'ju tregoj se çfarë kemi bërë deri tani. Ndaluam tek vendi i parë që ju e keni parë vetëm nga deti, që ishte e Gremni Beach. Ndaluam edhe në Porto Kaciki, por aty nuk munda do të filmoj sepse varka nuk ndalonte në breg, po ndalonte diku afër bregut dhe ti vetëm duhet hidhesh në det. Pastaj kemi bërë një rrugë, po gjatë gjithë kësaj ore ka muzikë në sfond, ka super njerëz, siç ju kam thënë edhe më përpara, që varka anija
çfarë është? Mjeti lundrues është plot, edhe nuk mundem dot të flas. Gjithsesi tani mbas një ore sapo Gjithsesi tani pas një ore kemi arritur në Kefalonia, që është një small village në mes të detit, small island. Big Island. Big Island. Okay. Kemi arritur në Kefalonia, që është një big island, një ishull i madh. Edhe është ishull turistik, ndër më të famshmit këtu. Nuk po ju sqaroj më shumë, hajdeni me mua se po pres që të zbarkojnë të gjithë njerëzit edhe të mos presim shumë në radhë. Kemi një orë kohë për ta shëtitur, kaq kohë na kanë dhënë. Mund të pim kafe, mund të ham ëmbëlsirë, kështu që nuk e dim çfarë do bëjmë, vetëm hajde dalim një gjë e parë, meqense është më lirshëm. Ndërkohë po ecim, do eksplorojmë Kefalonia. Ka shumë dyqane. Ka dhe shumë njerë. Nuk vjet më me pushime në gusht, përfundimisht. Vjen ere mirë. Jemi ullur këtu, afër detit, portit. Kja të regoj pak pamjen që ka ky bari. Ja, kjo është Kefalonia. Nuk vazhduam dot më andej, sepse është një inxet që të djego njerëz. Jemi te kjo kafja këtu. Kush na e lexon nga juve? Virginia, po e legjere? Anche tu non puoi. Papvasos. No. Hajde. Papvasos. Piacere di gjithë. Bëjmë një porositë, dashumiqet, edhe pse këtë emrin e kafes nuk e dim si është. Çfarë do marrësh ti, Mauricio? Unë do marr një cappuccino. Cappuccino apo Nescafé? Frappé. Frappé. Të lehtësoj pak punën. Kemi dalë shpejt edhe po bëjmë një xhiro, të mundem t'i tregoj sa do pak nga Kefalonia. Si ua thash, orën e kemi të reduktuar. Edhe kjo pjesa këtu mbrapa më duket shumë e bukur për të bërë foto, po nuk kemi kohë, kështu që po e shfrytëzoj të bëj video. Ndërkohë që unë eci edhe ju e shihni se sa ambienti bukur është. Pim një pije freskuese edhe Brian me Virginia ne kemi lënë në kafe që të qetësohen pak sepse është shumë vap. E kam thënë mbi 20 herë këtë fjalë, po vërtet aq shumë e ndjejmë edhe këtu. Edhe dini kush është më e forta që takova edhe këtu dikë, ishte shqiptar, një zotri, edhe më tha mua, "Oh, ti bën vlog?" Po, i thashë unë bëj vlog. Edhe më tha mua, "Si e ke emrin?" Kur po ja shkruaja, i doli që e kishte kërkuar emrin tim. "Oh, tha ti ajo e arabis?" Edhe unë që i them po. "Oh, më dha dhe dorën." "Oh, ai të shpënimiterit." Do me thënë i kishin parë videot e mia edhe këtu. Edhe më bëri vërtet të ndjesha mirë. Pas ka edhe dyqane me veshje, kjo roza po m'pëlqen shumë. Edhe kjo veshja këtu, shikoni pak. Pjesa e këmishës lart me fundin e bardhë. O zot, qa jemi në gratë. Kemi kohë të reduktuar, kemi vap në kushtet vështira, prap se prap dhe i shofim qik reckat. Këtu pas me është porti, vazhdojmë me restorante, edhe le të kthehemi tani se do na lër Ania këtu. Shumë kurioze jam të dija se ku vazhdonte Kefalonia. Edhe a kishte edhe spots të tjerë të bukur si ky, prit Mauricio? Të kesh edhe ti një kujtim këtu. Abbiamo bevuto il caffè. Kemi pirë kafe, io traduco. Adesso ritorniamo sulla nave che ci porta a fare il bagno perché fa troppo caldo. Ok, tani do kthehemi te varka që do na dërgoj që të lahemi diku tjetër sepse është shumë vap. E përsërit pra Virginia. E Adisa ha le maniche lunghe, non so come fa. Dhe Adisa që qëndron me mëngët e gjata që unë nuk e di se si ja bën. Le mani lunghe Per non bruciarti. Si, që të mos digjesh. Ok, ma io sempre così. Non lo so come fare. Ok, ikim se atje po bie boria, këtu do t'jemi neve, te kjo Ania e madhe. Edhe ai po lajmëron. Shikoni Mauricion se nxin, ndërkohë është super i nxehur se po na presin vetëm ne. Mauricio mos na rrif, ë? Jo, pak ju laktuaj. Tani na duhen 15 minuta për në Golden Beach, është ndalesa tjetër. Mezi po pres të jap. Po bollaj. Hi. This morning. Have a nice week. Ju prezantoj zyrtarisht me Golden Beach. Wow, është fantastik njerëz. Nuk kam fjalë. Është një ngjyrë yll dhe bukur. Uroj ta kuptoni edhe juve nga video. Tani, siç e shikoni, po zbresin të gjithë, edhe unë do të jem një ndër ta për pak sekonda. Go! Miço! Unë frikacake do bëj radhën tani dhe do dalë kthej.
Vizitën e radhës e kemi tek një shpellë. Si quhej shpella, të lutem? Kam një vajzë shqiptare këtu që më ndihmon me emrin. E harrova emrin. E harrove? Okej, lër. Edhe gjithë po bëhemi gati me telefona në duar. Futemi avash avash. Wow, do futet e gjitha nia brenda. Kemi free mos kap këtu larg. U bërë thirr. Ka qishte gjiro, tani bëjmë brapa, po dalim. Para se tikim në shtëpi kemi bërë një ndales në një bakery greke, edhe po porosisim ëmbëlsira. Unë kam marrë milfej, Mauricio me vllajin ka marrë zupë. Nuk e di çka kanë marrë tjetër se unë erdha me vonesë. Do mbarojmë punë edhe këtu, edhe do ta mbyllim këtë aventurën e Nidrit sepse kemi edhe 40 minuta rrugë për të arritur në shtëpi. Kur bëhet fjalë për ëmbëlsirë, i japim timonit me asistencë personale. Mirëmëngjesi, sot është dita e 2 do thoja e këtij vlogu, dita tjetër e këtij vlogu, por është edhe dita 4 të pushimeve tona, edhe dita e fundit. Do thoni ju pse keni qëndruar kaq pak ditë, sepse kaq pak ditë ka Brian edhe Virginia pushim. Ju kam thënë që do t'i marrim edhe me veten në Tiranë, do të shkojmë edhe në Vlorë, kështu që 3 ditë të mbetura nga pushimet e tyre, nuk e kuptoj pse më shkëthyer kjo kështu. Gjithsesi 3 ditët e mbetura të pushimeve të tyre, duam që t'i tregojmë Virginias edhe Shqipërinë, edhe krenarinë e burrave që është Vlora, kështu që kjo është arsyeja pse kemi qëndruar kaq pak, e kam bërthyer keq këtë. Tani që po shikoj veten në pasqyrë, po i kuptoj edhe këto tjerat. Sot nuk bëjmë plazh, por do të bëjmë valixhet gati. Kalem këtu te mëngjesi. Good morning guys. Buongiorno. Shikojmë çfarë kemi për mëngjes. Brian? Filadelfia marmellata. Okej, e ke kuptuar shqipën, bravo. Okej, unë kam 2 vezë, edhe marmalat, edhe çik qumësht. Mauricio? Vezë only. Kam hapur valixhen këtu, hekurosa edhe rrobat, mendoj të vesh këtë kostumin. Asnjë rrobë nga ato që kam bler nuk kam veshur. Nuk e di pse mu duk shumë e tepruar. Për ato daljet që bënim ne këtu, përveç se jeansave. Njerëz t'ju bëj një pyetje, a ju ka ndodhur ndonjëherë që të shikoni ëndër me burrin, partnerin të dashurin tuaj, edhe ta shikoni atë që bën gjëra jo të mira në ëndër, edhe pastaj të zgjojeni me inat, edhe të mos ta pusni, mos t'i flisni, t'i mbani inatin e ëndrës, se mua personalisht kjo më ka ndodhur mbrëm. Jemi në avansati. Kjo barandrat qia. Tani dua t'ju them diçka që ne kemi humbur, edhe nëse ju vendosni që të vinin me pushime Lefkada, nuk duhet ta humbisni për asnjë lloj arsye, sepse është një nga vendet më të bukura. Po, unë nuk ja them dot arsyen pse e kemi humbur dje, por një ndër arsyet kryesore ishte fakti që duhet qëndronin në pritje, sepse ne nuk ishim prenotuar disa ditë më përpara. Tani, Brian e nxorrin foto. Brian. Okej. Quhet Amente. Okej, marrë pak telefonin që ti të vazhdosh rehat. Quhet Amente dhe është ky lokali, ka bar edhe restoran, ka edhe muzik live. Një nga arsyet pse duhet vizituar patjetër, përveç se ushqimit edhe restorantit, ushqimi na thanë që është pak i shtrenjtë, por arsye kryesore është perëndimi, të shijosh këtë pamje këtu, edhe muzikën me po këtë pamje. Ja, këto janë disa nga pjatat. Mbajeni një shënim nëse keni plan Amente Lefkada. Okej, iku valixhe e parë. E duka ka më pak gjëra. Do me thënë e dorës, nuk kemi marrë 2 valixhe, jo. Kur je shumë veta në shtëpi, edhe ka një tualet shtëpia. Po e ho do qitë, se do që janë. Përfundon duke lartë dhëmbët këtu, te ky. Faj se nuk më vjen në Shqip. Lavamani. Tani me që se u bëm gati, t'ju bëj një room tour edhe home tour. Kjo është doma ku kemi ndejtur neve. Ka këtë pamjen kështu normali. Okej, na duhet drita. Kishte 2 krevat tek, po që ishin bashkuar, edhe ne nuk i lëvizëm, do me thëmë kështu duhet qëndronin, me sa shoh edhe nga forma e murit. Një garderob këtu, me goxha rafte, që ne të paktën për 4 ditë na i zuri të gjitha rrobat, pas edhe mbules, ndërkohë ne kishim ftohtë nga kondicioneri edhe unë nuk e pas kam parë. Okej, dalim te dhoma tjetër. Grazie Virginia. Kjo është dhoma ku kanë ndjetur Brian edhe Virginia. Kjo i thon dhoma e çiftit, edhe sigurisht që ne çiftin e ri do ta respektonim. Bon korrent. Se
kemi hapë të gjitha të rosen edhe sot fryner. Çdo dhomë kishte peshqirët e vet, siç mund ta shikoni këtu, kishte 4 peshqirë. Virginia dhe Briani kishin roz, ne i kishim gri. Ky është krevati, gjithsesi ne sot do t'ikim edhe kemi lënë kështu rromuj. Është një krevat matrimonial. Edhe këtu ka garderobin, rafte, goxha. Kishte edhe hekur, kishte edhe tavolinë hekurosje. Praktikisht nuk mungonte asgjë për sa i përket gjërave të nevojshme kur je me pushime. Tani kalojmë te salloni. Tani hajde këtu të tregoj gjithë pjesën e sallonit, që nuk ju kam treguar as këtë, por besoj se keni parë disa pjesë të vogla. Kjo është tavolina super e mirë, super komode me 6 karike, që unë vetëm jam ulur një herë kur editova videon, ndërsa zakonisht në mëngjesin ose vaktet, kur i kemi ngrënë jashtë, okej. Kur kemi ngrënë në shtëpi, që kryesisht mëngjesin kemi ngrënë, kemi qëndruar jashtë te balkoni, por do t'ju tregoj pastaj. Asgjë nuk mungon këtu te pjesa e kuzhinës, siç duket është totalisht e kompletuar, kishte tigane shumë të mira, gota, çdo gjë. Nuk është sponsorizim, po ja tregoj nëse edhe ju do keni nevojë. Sepse edhe ne vuajtëm pak derisa gjetëm një shtëpi të përshtatshme, duke parë në Booking, në TripAdvisor, duke lexuar edhe review-t. Kështu që kjo ime është një review. Nuk e njoh të grekun se i kishte emrin. I keni parë te videoa kaluar se unë nuk jam bërë mend emrin. Një super frigorifer të madh, që ne shumë pak e kemi mbushur. Blem 2-3 ëmbëlsira, një birë, mos e doni birën me këtë? Po. Okej. Edhe këto gjërat e mëngjesit, marmalat, Philadelphia, gjalpë dhe vezë. Kalojmë këtej te pjesa e sallonit, këtë që se hapëm kur. Ua, shiko pak. Ne blem edhe pas ka patur këtu. Edhe buk. Ja pse duhet i kam valla shrafti. Ne blem ndërkohë, ja ku janë ato që kemi blerë, ne mund t'ja tregoj më vonë. Ka pas tostiere. Wow, po. Tostier, e qa tjetër? Wow, kjo që bën ëmbëlsira. Tani këtu kisha hapur unë këtë gjën që hekuros, ku hekurosa të gjitha rrobat që kishim nevojë dhe i kishim të zhubrosura. Ka 2 divane, njëri është këtu, edhe tjetri është ky. Ky është vendi i xhakut me televizorin, që unë vetëm një herë ndeza televizorin tash vendosja ndonjë muzikë në mëngjes, por kishte vetëm lajme greke lidhur me zjarret që kanë ndodhur në Greqi. Tani ju tregoj edhe një pamje të fundit të balkonit. Ja, edhe pamje së balkonit. Çfarë shohim ne kur dalim balkon? Është kjo pamja këtu e detit. Tani falenderojmë burin edhe shpejt ikim nga shtëpia, përshëndetemi. Ishte kënaqësi që kaluam 4 ditë të bukura. Shëndet. Këtu kishim edhe një zonë shqiptare, u përshëndetëm. Edhe kjo është shtëpia nga jashtë. Ikim, se po na presin. Çekojmë edhe makinën, sistemojmë si kuti edhe valixhet. Shikoni që bagazhi është plot. Këtë çadrën kush na e fali, tregoje pak. Çadrën na i fali një shqiptar në Porto Francik. Po, na pa neve në diell dhe na e dhuroi këtë çadrën, sa mund ta merrni. Në Lefkada të gjithë shqiptarët na kanë ndihmuar shumë edhe i falenderojmë publikisht. Sa po kemi bërë një ndales në Janin, është një qendër, nuk e di nëse mund t'i them qendër tregtare, po është një vend me dyqane. Wow, sa diell, prisni njerëz, ju lutem prisni. Okej, jemi futur brenda, nuk është vetëm supermarket, ka edhe gjëra për shtëpi, edhe pjesa andej. Domethënë këtu pas ka ushqime. Kështu që fillojmë të blejmë ndonjë gjë. Vendosim maskën, këtu duhemi me maskë. E mbaruam edhe këtë punë, tani ikim. Ti tregoj pak veshjen time sot se nuk ja kam treguar. Domethënë jo se keni parë, po unë nuk i kisha thënë shikoni veshjen time, se gjithë vlogun e sotëm e keni parë. Nuk gjeta asnjë gjë njerëz aty, asgjë që të më pëlqente, asgjë që t'ja vlente edhe çmimi. Pretendova me qenë se jemi gusht do të kishte ndonjë ulje, nuk ka. Domethënë kishte 2-3 gjëra krahasuar me gjithë këtë hapësirën e dyqanit që është tu te H dhe M-ja. Dhe si përfundim nuk ja vlente çmimi me produktin. Domethënë ishin ca crop tope kështu si kanë atyre të vjetra, edhe 8.9 euro, 9 euro, edhe thash okay, nuk ja vlen. Tani këtu përballë ku jemi neve kemi gjetur një si restorant vogël që mund ta marrim ushqimin me vete. Edhe po porosisim këtu. Unë besoj se do të marr një kombo nga këto me pica, edhe të nisemi sepse Brian bashkë me Virginian do t'ikin në Vlorë, edhe nuk duhet t'i vonojmë.
Jemi në makinë si arabët ose si amerikanët sa Virginia. Okej, kemi marrë patatina, patate të skuqura, son nga trova. Edhe patatine kemi marrë për janë mos qesh, ja ku është. Picë edhe pije me gaz. Sa po arim në dogan, do të thënë kemi arritur, jo sa po arim, edhe është vetëm një makinë në radhën greke. Nuk kemi asnjë makinë as mbrapa. Jemi me fat zakonisht. Ose nuk e di, nuk ka rat, nuk ekziston. Virginia, mirë se erdhe në Shqipëri. Zyrtarisht kaluam edhe doganën shqiptare. Shqiptare, to solo capite io. Okej. Si t'ja themi në italisht, njerëz më ndihmoni. Benvenuta in Albania. Come ti senti? Bene, tutta un'altra cosa. Oh, grazie. Erdhëm në Shqipëri, do vazhdojmë rrugën deri në Vlorë, aty do ta lëm Virginian edhe ne do të shkojmë në Tiranë sepse kemi diçka shumë bukur që do të ndodh nesër, por nuk do të jetë këtë vlog, do të jetë një vlog tjetër. Ky është momenti që do t'i themi miropafshim. Diciamo Ciao. No, sì, ciao. Ciao. Ci vediamo domani. Domani.